E kanë djegur ai ëllë, stesin e zhdukjes. Spaçator e jetit. O, do vinë Milano? Bo, atë mash më Milano. Qa pyti të shëmi bojë, no? Skuza, Gianluca. Dimi, no? Per te, Emilio vive in Albania. Ure, foli në syrë që a i fletë godën, sa më që më ndërë, bëshkon godën shu. Po me ndohë të përshë. Allora... A vissuto in Albania con Lola o no? Sì, ma solo come vacanza. Come vacanza? Viaggi? Ma mi piace. Mi ci trovo bene, come seconda caso. Atëherë dëshira ti është pleqnin, thot, kur dalin pension ta kaloj në Shqipëri. Bravo. Fat mirë të betohen, gjithë ne shqiptarët kërkojshim pasaport italiane. Ma mërë minja se është i vetëmi italian, pasaport në italiane, ne. Është i vetëmi italian që do pasaport të shqiptarë. Perché l'Albania non la voglio... L'Albania non la voglio paragonare come l'Italia. Perché l'Italia, essendo vissuto, non apprezzi quasi più niente. Invece l'Albania la voglio... Riviverla. No, la voglio godere poco, poco alla volta, così è sempre una sorpresa ogni volta che vado. Atëherë, me që thotë unë italine, kam shiju si m'ka dhe shqefi, si m'ka mungu gjo. Ndërsa Shqiprin du t'a shijoj pak nga pak, se Shqipri thot është... Buj piknik, piknik! Se është një, është një vënd në zhvillim. Të vi në Shqipëri, po me pensionin e Shqipërisë, jo me Italisë. Do jetoj? Po andu. A i në po bën politikë. A i thotë përdojnë, përdojnë. Dëshira ti të jetoj, sa e di shumë mirë. Dëshira shumë. Sa i kur shkon Shqipëri, shko vetë e bo pazarin, vetë furnizohet. I njef kushtet, i njef zdo gjohë. A i duke që është... Une, o gjest, une cilësova, kur dalë në pension, kështu që të dalim e pensionin e vetë. Po e njef me zemër Shqipërinë e shumë mirë. Po e di që e njef, po me një pension Shqipëria, mund të jetosh në Shqipëri, thuaj. Unë nuk du mi a fut politikës. Se, ma noi datë non aspettiamo la pensione, comunque ci veniamo, Non è che... Ne nuk do presim në atë e thotë. Perché abbiamo il lavoro là. Në smona përgjigjo. Però comunque noi qua ci veniamo spesso e volentieri. E, se smona nuk përgjigjo. Unë Shqipëri të vi shpesh, nuk është presë vëtëm Sa ku ke që një këte? Këshu, sa ku e ke pritur teze? Kuanto tempo ja shpeta ato të rëvarë la moretero? Si, që është tek, më thetë thash. Ma non... Sa i vajte që të erdi? Non c'è tempo, devi volerlo. Duhet ta dush, thot, me gjë. Po si e bere, se unë kam nga dhe mundë. Perché se lo vuoi lo trovi, subito. Monda, monda, uno, monda. Sa si puthje, no, puqi, puqi, no. Unë jam... Puqi, puqi, piano, piano. Po si, qua, puqi, puqi. Opo. Ma mësë një stile, va. Një kodë, një kërë. Jo, një stile, në kuptimi një sekreta, va. Fulli në laftin. Si me e babur vetë. Qësë më do, mua? Bo, nuk e di. Unë dhe jetë, va. E tropo brez të kërë. Sa e ke prit një vit tjetër, dy vjet? Sa e ke prit? Nuk e do. 20. Cosa? Quanto? Quanto tempo hai aspettato Lola, dice. Allora, Clevis, ndryshoj në gjojnë atë. A ti lam pak vatëm se i vetër me ty. No, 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 vazhdojnë. Hajde hikim. E, përre, si jemi qifti zëtë diqarni që pëdiqim. I zëtë diqarës për tre muj. E, s'ka problem. Më ka ik truli thate, pësi jam përishma. Hikim të lam vatëm herë pytën si jam. No, no. Hajde, qona, hikim. No. Hikim, hikim të lam pak vatëm. Do dal jashtë, beton, fatë mirë. Qo, amore, ndjama. Dove? Përke sta diqenë dhe lashamo soli. Fatë mirë. Se soli? Lior, qo! Per dire che da per stato che non sta nisi. Ah, ma c'è tutta la notte. C'è tutta la notte per stare da soli. Ma s'ka qua nata na i plote? Non dormiamo noi stanotte. Nuk flejmi së në të dhe. Pa, pikrish. Bërë shaka pa të të pare e jo. A ishë me kone qepës. Qo si bena i me kone qepës, në shmeni. Po pëse u nga me të quna, më zi kam prit me arle i këtu. Bëtë në lullë e kënë dritë. Unë së pas fatë ndo misha. Në duke të verë, që jam më duke kontenti. Në ke jo. A të se atyre se në afendon një asë që. Vëj vedere. Daj, të qamon gjirë, daj. Skuza, ho fatto tantissime volte domanda a Lola di prendere me
In Italia. Ah, sì? Vuole essere un punto. E da quando ti faccio... Capo, punto, in Italia una. Lui non mi si stacca. Allora, come un riccio. Vengo, veniamo in macchina e carichiamo tutti. Dove in macchina ti carico il zio? C'è una macchina che ti pensa? Sì, furgone. Furgone. Sì, carichiamo tutti e andiamo. Ah, ti è, io stessi. Faccio il barista. Ma furgone, da dove? Proviamo. C'è posto. Mi prendi? Capo, come? Proviamo. Capo, come? Prego. Ti para. Cioè, beviamo dopo. È baklava. Da baklava? Baklava. È sotto? È che lui te la do dopo. È baklava. È baklava. Sotto. Dopo. È finita. Nascosta un po' per te. Se? Ti faccio vedere l'albergo. Io ho lavorato in autoctona. Mi hai visto lavorare. Ti mette le carte. Prego. Wow.